shtëpia e Halimes. Ret me shi nuk kalonin, thuaj se kur në fshatin Badie. Aty kishte shumë kohë që nuk kishte rënë shi. Sytë e njerëzve ishin drejtuar ka qiellit, sepse shiu në fshat do të thonte jetë. Kur nuk binte shi, nuk gjelbëronin barat. Kur nuk ishte barë, nuk ishte as mish dhe as qumësht. Kafshët që nuk ishin barë për të ngrënë, ishin të uritura, të dopta dhe nuk ishin qumësht. Ndërsa njerëzit ishin nevoj për mish dhe qumësht. Edhe fëmijët ishin të uritur. Edhe fytyrat e tyre ishin të zbehta, si lulet e fshatit. Sa e bukur do t'ishte jeta sikur të vinin ret, sikur të binte shi, sikur gjithçka të ishte e gëzuar. Ditët kalonin duke pritur këtë. Megjithatë në fshat, vetëm një shtëpi ishte shumë ndryshe nga shtëpitë e tjera. Sikur ishte një skaj xheneti. Kjo ishte shtëpia ku kishte foshnjën Muhammed alayhi salam. Ishte shtëpia e Halimes. Në këtë shtëpi, që nga ajo ditë, kishte një gëzim dhe një begati të paparë. Kur kafshët e njerëzve të tjerë ktheheshin në shtëpitë e tyre të uritura dhe paqumësht, kafshët e Halimes ktheheshin të ngopura dhe plot me qumësht. Fëmijët e saj ishin ndryshe nga fëmijët e tjerë fytyrëzbehur të fshatit. Kur të tjerët ishin të uritur, ata ishin të ngopur edhe të kënaqur. Mëndesha e dinte shumë mirë shkakun e këtij ndryshimi në shtëpi. Jeta e tyre kishte ndryshuar plotësisht, pasi në shtëpinë e tyre kishte ardhur foshnja të cilin të tjerët nuk e kishin marrë për shkak se i kishte vdekur babai. Kjo foshnjë atyre u kishte sjell begati dhe gëzim.